Përshëndetje dhe mirë se erdhët miq të Oferta e ditës. Rishihemi përsëri në ekranin I cili I kushtohet 100% turizmit dhe në formatin në cilin synojmë gjatë gjithkohës përcjell tek ju ofertat më të mira për të shijuar pushimet tuaja. Partneriteti hyni përhershëm me Vastur Operator është një plus I madh për sa I përket garancisë së pushimeve të paharrueshme, kështu që po përfitoj nga rasti për të prezantuar hotelin apo resortin e radhës. Është Sunmelia Beach Resort, në fakt një resort I cili që nga arkitektura e jashtme mund të shohim që është I mirë investuar në të. Pasur inovime në vitet e fundit, kështu që mund themi që është një resort relativisht I ri për shijuar të gjitha facilitetet e brendshme. Do të jetë një strukturë e veçantë që në holdin hyrës është një strukturë në fakt e cila jep shumë dritë, por gjithashtu edhe të bën menjëherë në të hysh në atë botën e luksit, për të vazhduar më tej në dhomën ku do të keni mundësinë për t'u akomoduar. Do të jenë dhoma të cilat do të jenë të kategorive të ndryshme, dhoma standarde dhe luks familjare, por gjithashtu edhe suita të cilat pse jo mund të kenë terraca më të mëdha, mund të kenë jacuzzi apo edhe detaje të tjera të cilat do të prezantohen momentin që ju do të bëni rezervimet për ofertën tuaj ose për pushimet tuaja. Ky është imazhi që vjen nga ambientet e brendshme, nga holli kryesor, nga ajo çfarë ju do të përballeni sapo të mbërrini në Sunmelia Beach Resort dhe mund të shohim që do të keni në të gjitha pozicionet do të keni mundësinë për të qëndruar, për të pasur një qëndrim sa më komod dhe një ambient sa më familjar. Ndërkohë këto janë të gjitha korridoret që do t'ju çojnë në ambientet e jashtme apo edhe facilitetet e brendshme, pam që janë njësër dyqanesh për gjithë ato zonja të cilat mund të harrojnë diçka në Tiranë për shembull para se të nisen edhe do të kenë mundësinë për ta gjetur aty, por do t'ju sugjeroja që të përgatiteni mirë dhe të shkoni më pas për ta shijuar, edhe jo për të shpenzuar më tej sepse do të paguani paketën dhe nuk do të shqetësoheni për shpenzimet e tepërta, duke qenë se kemi bëjmë me një resort I cili është në konceptin all inclusive, pra për gjithçka që do t'ju duhet. Shohim që mbizotëron në të gjitha ambientet përreth gjelbërimi, pra për të shkuar drejt pishinës, kompleksit të pishinave, por gjithashtu edhe në ambientet e tjera përreth, do të kemi pafundsi palmash, gjelbërim, kopshte, lule, të cilat maksimumi I zhurmës që do të dëgjoni do të jetë vetëm citërima e zogjve. Por këtu nuk do të dëgjoni vetëm citërimin e zogjve, sepse kemi të bëjmë me aquaparkun. Aty do të dëgjoni të gjithë fshfërimin e ujit, momentin që do të rrëshqitni atë, janë një sër rrëshqitjesh në fakt të cilat do të japin akoma edhe më shumë shpejtësi, adrenalinë, energjitë të tuaj dhe më pas gjatë mbrëmjeve do të keni mundësinë të akomodoheni në këtë teatr për të ndjekur të gjitha shfaqjet e veçanta të cilat do të jenë edhe për fëmijët por edhe për të rriturit. Pra do të kemi ambientin familjar për ta kaluar sa më bukur gjatë mbrëmjeve. Sunmelia Beach Resort është edhe vendi I duhur për sa I përket të ushqyerit në restorante të cilat janë të kategorive të ndryshme dhe restorante internacional që I përshtatet shijet të gjithëve, por ata të cilët duan që të kenë menun e tyre dietike, menun pa gluten, menun e fëmijëve që të përshtatet sa më mirë preferencave të tyre, të gjitha do të gjeni në restorantin internacional dhe kryesor në fakt që është në secilin prej resorteve që ne shpalosim. Por gjithashtu do të keni mundësinë edhe për të shijuar a la carte-n, për të cilë një shije pak sa më speciale nga kultura të tjera, gjithashtu do të keni mundësinë edhe për të shijuar kokteje fantazitë më të shmendura të barmenëve do të jenë të shfaqura nëpërmjet një gote kokteje apo gjithashtu edhe pije fantastike që do t'ju freskojnë çdo minutë të vapshme të ditës. Nisja bëhet fjalë për në datën 8 korrik, kështu që do të jemi në kulmin e vapës, por nuk do ta ndjeni as pak sepse kryefjala e këtyre pushimeve do ketë të bëjë vetëm me freskinë, relaksin dhe argëtimin maksimal. Dy format tona të kontaktit janë ato të cilat do t'ju bëjnë të mundur rezervimin. Një telefonat në numrin e afishuar në pjesën e poshtme të ekranit 069 70 13 13 1, apo gjithashtu dhe duke kontaktuar me agjensin tuaj të preferuar VAS Member. Kjo ishte oferta e ditës për sot për Sunmelia. Ne së bashku, si gjithmonë, do të rishihemi në të tjera episodet të ofertës së ditës në ekranin e Premium Channel. Deri atëherë, miropafshim dhe ditë të këndshme.